E kemi riorganizuar me njëherë planin e punës në kuzhinën tonë dhe mirëpresim në ambientin e saj të mrekullueshmen Idën. Ida, u pse e përparse? Atë tash eja pa përparse. E veshur me këtë fustan elegant. Faleminderit. Tani, sa të vinim dhe përparse, thash hajtë se po bëjmë gati, po futem direkt, e di që ti mdoje vetë me fustan. Por ti je gati për receta. Gati për të gatuar, gati për receta, receta fantastike. Sot receta të thjeshta, mesore, të cilat kanë, jam e sigur që gjitha anvisave, ka për t'ju pëlqyer shumë. Dhe atë nisim njërë nga puna dhe të prezentoj. Nisim njërë nga puna, po më lejo të përgatisim një koktejle edhe për ty. Po, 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 sigurisht. Ndërkohë që punon edhe shoqëron me një pije. Ta japë është porosin të koli me një herë. Unë e koli mua do më bësh një pina kolada. Në kënaqësi. Po nis koli me një herë nga puna. Atëherë dhe unë do të nga puna gjithashtu në pritje të koktejlit. Atëherë sot do të përgatis për ju një sallatë shumë të shpejtë e cila përmban fish. Nuk ka shtëpi që sot nuk ka fish. Nuk ka shtëpi që sot nuk ka fruta të thata si për shembull hurmat apo aty kam edhe kajsi për shembull, karkaleca kam sjell për të patur në tavolinë. Pra, do t'ju përgatis një salat, karkaleca me kadaif, këto pitet që janë në formë bredhi, dhe këtu do t'përgatisim dhe ca frutat të fatat të mbushura. Po nisë me njëherë nga salata që mos të humbasim ko. Pa tjetër, kam të preferuar në ti me këtu. Pra, hasë të gjitha recetave, kaq të shishme që do t'gatuan e do t'përgatis një sot, disa alternativa për mesore, për meze, si thot Ida, ja, që i bërë një shpejt e shpejt. Po, e bërë gati, këtu ka vendosur degë të rozmarinës. Sa bukur. Shitet shumë rozmarin tani se janë, do të thënë, bëjnë këto pjatat e lezetshme. Domate të vogla, qershi, ka parmigiano të prerë në kubik, ullin kam vendosur, pak mozzarella dhe këte kam bërë me një gotë këtë trëndafilin këshu. Do të nga të regorës të si mund të realizojmë shpejt një pjatë kaqë të bukur, edhe fine që do të qëndronë të shumë shumë mirë në gjdo të rues, dhe nisim me salatën. Nisim me njerë me salatën. Salata ime preferuar që them gjithmonë është salata iceberg. Dhe këtu kam sot, kam salatën iceberg dhe kam edhe rukola. Pra, vendosim iceberg këtu, vendosim salatë rukola, thjesht i miksojmë bashkë, nuk është të kando një gjithë veçantë, por e veçanta këtu do tjetë salca e cila ne do t'i vendosim lartë, të cilën salcën jam e sigur që anvisat nuk e dim që mund të përgatisim një salcë fantastike me pekmez. Me pekmez? Po pra dhe ka marrë pekmez aty. E kemi marrë nga kompania në Ranzi, edhe koshteli është gati, faleminderit Sokoj. Shumë faleminderit, faleminderit e mora o, direkt. Atëherë, këtu kam salatën që kemi vendosur jatë eqë nga ndënja janë. Atëherë, këtu kam salatën, gati, dhe do t'i shtoj me njëherë të marrë pak kripën, kripën e kam këtu bruna. Po? Do t'i shtoj pak kripë, sepse brëndat e salca nuk do hedhë kripë, që kripën një hedhë para prakisht, dhe me njëherë përgatis këtu salcën me tre lugë, ja të marrë një lugë, që t'u atregoj që ta... Që ta përgatisni edhe ju në shtëpitë tuaja sot? Ta përgatisni atëherë tre lugë me aceto balsamike, uthull balsamike. Këto produkte i gjeni që të gjitha në dyqanet në Randi. E di që i keni vizituar këto ditë, se i keni... Do mos do. Me një vizit në dyqanin në Randi, mund të marrë gjithë shka që të duhet për ditët e festës, por për shdo ditë të vitit. Sigurisht që ne nuk gatuajmë vetë në dhjetorë. Bëhet nami, po të them, kjo është pekmez dar dhe bëhet nami radha. Ashtu? Po normal, nga frutat e thata, tre lugë me pekmez. Më vjen mirë. Dardhe, që ka dhe atë mbëlsin, dhe nuk ka nevoj që nuk ishtoj mjaltë. A, nuk ishtoj mjaltë, sepse është veti mbël pekmezi. Më vjen shumë mirë që këshilat që ne kemi dhënë vazhdimisht edhe në shtëpinë tonë, për mes nutricionistëve, për konsumin e frutave të thata, ju i keni bënë në zbatim, dhe është mirë që... Ti ham ato frutat e thata gjatë këtyre ditëve që vaktit mos jetë... Ja, do të regojme dhe atë recetën e lezetshme. Aq i rënd. Atëherë, këtu unë do të shtoj e hoqa lugën, po 1, 2, 3, 4, 5, 6 lugë me vaj ulliri dhe do të atrazoj. Do të atrazoj dhe do kryoj një salcë. Pra, duhet arajmë derisa të marrë atë trajtën kremoze dhe të gjithë përbërësit të bëhen bashkë. Zakonisht, a i vaj duhet i shtohet avash-avash, nga dalë, po, ja, ne ja shtojmë këshu dhe e trazojmë. Trazojmë. Pa tjetër, ndërkohë shohim edhe grafikisht të gjithë përbërësit që duhen për të përgatitur
këtë salatë, megjithatë edhe nëse nuk i përdorim të gjithë këta përbërës, por të tjerë për të realizuar salatën, vlen salca apo jo? Po, salca vlen. Kombinimi që ne do të bëjmë tani që do të shtojmë fish të thatë. Tu kemi fish të thatë. Do të shtojmë djath gorgonzola, djathi që është me myk, ndërko salatës i kemi shtuar kryp, që që e ka marë krypën në të gjithë pjesën e saj dhe nuk ka nevoj për kryp tek salca si që thash. Shtojmë djathin, do të shtojmë arat. Se salatë e bukur dhe shishme. E bukur dhe vërtet shumë e shishme. Atëherë. Një dorë plot me ara ose më shumë, ara të shtojnë një shije fantastike salatës, japin një shije fantastike, del shumë e mirë dhe kryesisht salatat me fruta të thata ta dini që janë gjithmonë të preferuara nga të gjithë. Dhe me thënë, nëse ka njëri që thotë, shko se unë nuk e dua salatën një shile, po i shtuat ara, kasius, fletë zabajame ndo një herë se dhe ato janë të lezetshme, del. Përveç kësaj ne kemi dhënë edhe receta pa fund për salata gjatë gjithë kohës. Kjo është si për t'i vënë atë kurorën. Kurorën, tamave, kurora. Kurora është aty. Atëherë. Ja, edhe. Ka filluar të marrë tamave, ke bërë fikse, ke bërë fikse, sepse unë nuk e nga nxitimi asnjëherë nuk e kam sjell ashtu siç duhet të trash. Atëherë, shtojmë edhe shegën që i shtojmë edhe ngjyrë. Ti e di atë traditën se nuk të kam pyetur atë traditën e shegës në datën 31/1 janar. Që duhet të hash bëjnë 10 kokra? Jo, që bëjnë grekët, nuk e di ti, ja do ta tregoj unë. Ja do ta them unë atëherë. Nëse ne kemi që duhet na bëj dikush këmb, i cili ka mbarësi në datën 31 janar, kryesisht grekët dalin i vogël edhe nëse është djalë më mirë apo jo. Po. Djalë. Po ti ke gocë. Ti e ke, ti ke jetë, ti ke ramën për traditën. Po. Atëherë, tradita si tjetër është që ti del në datën 31 në darkë, që shkojnë në kishë dhe kthehen, kur kthehen duhet marrë një sheg dhe ta plasin, ta çajnë te dera e shtëpisë. Pra sjellin begatin duhet edhe bollokun në shtëpinë e tyre. Po, kjo është këmba që do të çajnë shegën edhe ju shkon bar. Unë e fus në një qesë shegën se ajo po plasit, bëhet. E fus në një qesë dhe i them Enias, futu edhe plasaj, plasaj. Dhe nuk bën aq shumë. Ta tregojnë pak salcën që pastruar, kuptova. Salcën që Bruna e ka bërë fantastike. Salca është trashur dhe është bërë ashtu siç duhet. Ja. Është një salcë trash, dhe trashet nga rrahja e vaj të ullirit bashkë me pekmezin dhe me uthullën balsamike. Duket që është rritur shumë mirë edhe ka marrë. Mirë, e ke qar. Edhe ti? Një salcën ja shton. Njësoj, mund të them për sallatën. Duket e shkëlqyer sallata e dytë, po ti këta bredhat që ti ke prerë piten. Ata bredhat ja. Në formën e bredhave, çfarë do të realizojmë? Ata bredhat do t'i lyej me pesto, që pesto d'amico e gjem të gatshme. Ne e pas kemi tuaj se në fund. Po, se konsumuam, ishte fund i detash. Prej recetave që kemi gatuar në muajnë djetor, ka një aromë edhe një shije të shkëlqyër. Atëherë, salatën e kemi gati. Po. Si të themi, salata u servirë. Ja, iku dhe pjata e dytë, nërko që këte e bëra shumë kolaj, ti është mora gjethet, dhe i vendosa këtu, dhe vendosa dhe këto lartë. Mund t'i shtoni pak uthull balsamike lartë, sepse shkon uthulla balsamike edhe me mozarellën, edhe me djathin parmigiano, me të gjitha. Atëherë, të salatën e mbaruam, të vazhdojmë me bredhat. Dhe në fund do ju tregoj pastaj dhe karkaleca se si do t'i bëjmë. Me bredhat, bredhat thjesht, këtu kemi pesto, do t'i lyem me pesto. Më pak, se kanë pak shien sa i lyem. Ton, se ka pak shien të fort. Dakor, atëherë mund t'a bëj unë këtë gjë, Ida. Më pak tu. A dhe ti paralelisht nga tregon një tjetër mesore? Okej, mesorja tjetër që do tregoj është, janë këta karkalecat këtu, kam marrë karkalecat të mdhenjë, të cilët i kam pastruar në këtë formë. U kam hequr të gjithë pjesën e kokës dhe pjesën e, si thonë, të trupit, të guackës. Po, janë pastruar. Dhe kam lënë vetëm bishtin, bishti duhet. Dhe këtu e kam qarë për të hequr të pjesën këtu, fillin e zi që kanë karkalecat. Atëherë, i marrë edhe do t'i kaloj këtu, do të shtoj
lëkurën e limonit për t'i marinuar kryp dhe piper të kuq. Në regull? Po, kjo është faza e parë. Atëherë, një, të marë spatullën këtu, të marë edhe një lugë, sot me taka o bruna me zi po ulem. Se, ke nisur... Jo, me zi ula se... Mendova që ke ngrën që në mëngjes sot. Jo. Nuk e pritur drekën dhe darkën. Jo, jo. Ha pak vonë mëngjesin se jam duke marrë një gjë tjetër tani dhe nuk duhet ha në mëngjes. Një tre orë. Atëherë, këtu shtova piperin e kuq dhe lëkurën e limonit. Gjithashtu do të shtoj edhe kripën. Urdhro dhe kripën. Dhe i marinojmë. Tani, këta, kur i marinojmë, kështu duhet i lëmë një 30 minuta në frigorifer që të marinohen mirë me njëri tjetrin dhe ndërkone do të hapëm kadaifin. Kadaifin që ju e dini, unë e marrë të në ranzi, do me lejoni pak të laj pak duar. Pa tjetër. Sepse do mbeti kuq. Ndërkone shohim edhe grafikisht për bërësit që nevojiten për të përgatitur karkaleca me kadaif, 200 gram kadaif, 10-12 karkaleca të mëdhenj, lëkura e një limoni, piperi kuq i ëmbël, vaj ulliri, piperi zi dhe pak gjalp. E nisim fillimisht duke marinuar karkalecat dhe i lëmë për 30 minuta në frigorifer, vijojmë me këtë recetë ose dhe me recetat të tjera që do të gatuajmë sot. Shiko të farë bëjmë. E ndajmë kadaifin, kaq, dhe e vendosim, besoj se duket, të? Një, këtu, tani. Duart unë i bëj me gjalp. Në fakt, ka marrë atë gjalpin që kemi përdorur për... Ta e që dhe këtë këtu. Gjalpin që kemi përdorur për të gatuar kadaifin që bëm, me stika edhe për baklavat që kemi gatuar. Pra, e punojmë pak me duart me vaj. Dhe qëfar bëjmë? Marim karkalecin këtu. Atëherë, të shtoj dhe pak piper të zi për para se ti vendosë kripën e kam shtuar dhe filloj edhe e vesh karkalecin me kadaif. Duke i lënë në këtë form bishtin jashtë. Pra kjo është? Këtu, po, kam qesën me kadaif dhe këtu kam shife sa bukur që dalin. Duket mrekulli. Ta vendos pak këtu që ti... Po. Të tregoj. Atëherë. Duart me vaj dhe me vaj, me gjalpin. Dojë të thoje me pak i ndyrë. Me pak i ndyrë, pa. Atëherë. Duart këtu dhe punoj prap në të njëjtën mënyrë kadaifin tjetër. Vështjellim prap karkalecin me kadaif. Kështu në këtë formë, shisa të bukur që dalin. Dalin shumë të bukur. Të bukur karkalecat e mbërstjell me kadaif, shumë të bukur bredhat, të bërë me pesto sipër. I vendosim në tavë larë nga njëri tjetëri, sepse po t'i e në afer, do njitet kadaif me njëri tjetërin, do thyen, që shi lëm largë. Dhe nuk do t'jet estetike. Dhe me qëfar do t'i shoqërojmë? Këto tani mund t'i bëni dhe të skuqura. Por, skuqja është pak e vështirë, sepse duhet të vendosin bashkë me atë spatullën me bira që ta vendosësh brënda në tiganë. Që nga pak e vështirë, më mirë të zilim që të pjekim. I pjekim, do shtem pak vaj ulliri nga lartë, atë do piqen, edhe do t'i shoqërojmë me këtë salcën në, e ka aty, atë salcën që nga pëlqen shumë. Sweet and sour, që është dhe ëmbël edhe... Dhe ëmbël dhe athët. Po, që shkon shumë me këtë loj recete. Mrekulli. I vendosim në pjatë karkalecat dhe i servirim bashkë me atë salcën në mes. Ja, karkalecat, unë do t'i vendos në pjekje në 200 gradë për 20-25 minuta, nuk është se duan shumë, sepse dhe kadaifi gatuhet shumë shpejt, edhe karkalecat gatuhet shumë shpejt. Ja, kështu, Bruna. Në këtë formë, veprojmë me të gjithë. Do
duket një mesore fantastike për të gatuar, për të përgatitur për sot, karkaleca me kadaif, 200 gram kadaif, 10-12 karkaleca të mëdhenj, lëkura e një limoni, piperi kuq i ëmbël, vaj ulliri, piperi zi dhe pak gjalp. Atëherë. Vazhdojmë të gjithë unë si thua. Mund të bësh disa sa për të bërë demonstrimin, edhe unë mendoj të kalojmë vetë receta tjetër, që të mund ta tregojmë edhe atë sasi realizohet. Ja, shoh që ke shumë fruta të fata. Po, do bëj edhe këtë edhe pjesën e pjekjes. Po, në mes çfarë është? Do ta tregoj, ai është krem djathi. Krem djathi. Ja. E vesha edhe kadaif, këtë karkalecin tjetër me kadaif. E vendos këtu, siç u thash, larg nga njëri tjetri. Po me bredha çfarë do të ndodh? Ti laj paktuar. Po, po mund të jepje mua ndonjë detyrë. Çfarë të bëj unë me këta bredhat që tashmë janë lyer të gjithë me pesto? Atëherë shohim se cilët janë përbërësit për të përgatitur një mesore të thjeshtë të shpejtë. Pite bredh, 3-4 pite të gatshme, salcë pesto, domate të vogla dhe mozzarella. Atëherë, me këta bredha, çfarë do bëjmë? Pra morëm pitet, i prem në formë trekëndorë dhe në formën e bredhit. I ke vendosur... Tani, si pas dëshirës... A, zbukurojmë bredhin, kjo është ideja. Ja, zbukurojmë bredhin, me mozzarella dhe me domate qërshi. Dhe janë aq të shishme, sepse kanë peston, kanë mozzarellan, kanë edhe domaten. Dhe janë gati, i vendosni në mes dhe e sigur që kanë për t'ju pëlqyer shumë. Domos, të gjithve, nëse keni të ftuar, i përgatisni këto dhe në ditët në vazhdim nuk është e thënë. Për shembull ti mund ta bësh, mos ta bësh sot, por ta bësh nesër këtë. E zëm. Ja, nesër do t'a bëj. Nesër, okay. Nesër do t'i gatuaj. Të ta japun këtë të këtej. Dakord, unë po vijoj. Po, ti vazhdo. Me zbukurimin e bredhave, me domate qërshi dhe mozzarella, ndërko Ida ka një tjetër mesore për t'ju sjellë në vëmendje. Pa tjetër. Që shife si është kjo salca, është kjo salca që ne kemi ngec pak. E hapë këshu. Është salca që përdoret edhe për, e kemi nxjerr disa herë, që përdoret edhe për ato byreç katrole që i bëjmë, që i bëjmë me karkaleca, i kemi bërë me pul. Atëherë, këtu po nxjerr edhe pjatën tjetër, dhe më duhet të marrë një lukë të vogël bruna, e kam këtu. Po. Po fal, luga e vogël, sepse çfarë do të bëj? Do të mbush me këtë kremin e djathit që kam këtu, që është një krem djathi, në fakt kishte foto në visa ty, sepse është krem djathi nga qumshti i vis. Pa me një njërëra. Më përqen. Oke. Vjen si ëmbël. Dhe ne me këtë do të mbushim këto kajsit e thata. Shifë sa bukur që do dalë kjo tani. Gjithë shka duket e bukur, e shishme. Unë bush kajsia. Po. Urdhëro. Sa interesante. Jemi në regu bashkë. Vazhdojmë me kajsi tjetër. Kështu dhe testikat. Vazhdojmë dhe me tjetërën. Mendo sa bukur është të përfshihet e gjithë familja për të realizuar mesoret. Pra, për ato pjatat kryesore, kryesisht është e zonja ose i zoti i shtëpisë që realizojnë, por mesoret mund të realizojnë të gjithë bashkë, edhe fëmijët gjithashtu. Sa atmosferë të këndshme krijoi në kuzhinën tonë Alana, për shembull. Po. Kujtoi Enia sikur erdhi që donte të gatuante vetëm ai. Kemi edhe këtë recetë, tha. Fëmijët kur i përfshin dhe u jep rëndësinë e duhur në kuzhinë dhe në punët e shtëpisë që bëjmë zakonisht, ndihen edhe më të vlerësuar, ndihen domethënë që kanë një farë rëndësie në përgatitjen. Duket vetëm sikur janë të rritur. Atëherë çfarë bëm? Brenda të fisht vendosëm arrat. Kjo është një metodë e vjetër, por nuk do doja që ju ta harronit dhe mos ta përgatisni. Nëse ju vendosni nga një gjysmën e arës brënda të fiku, jep një shije akoma më të mirë dhe del
dhe bukur, por dhe shishme për kur t'ju vinë mishë në datën një. Ndërsa këtu kam, këto janë hurmat. Hurmat gjithashtu mund të mbushen me kremin e djathit dhe të kalohen dhe hurmat tek stikat, por mund, ja, ku e kam qarë, se i kam hequr bërthamën, sigurisht që nuk kanë bërtham brënda që ta theksoj këtë, por dhe tek hurmat mund të vendosen arat edhe të serviren kështu bukur. Pra keni dy alternativa. Nëse doni që t'u bëni përshtypje njerëz dhe tëftuarve që keni, sot e di që keni frigoriferin plot dhe keni alternativa pa fund për të gatuar. Dhe këto që po ju a sugjeroj që t'i bëni vërtet, jo, thjesht sa të bukura që janë. Unë uroj me zemër që frigoriferi dhe tryezat tuaja të jenë plot, jo vetëm sot, por çdo ditë të vitit. Ida, unë do doja, me qënë se jemi në kuzhinë, të falenderoj të gjithë bashkëpunëtorët tanë të këtyre muajve që na sjellin produktet e tyre të shkëlqyera, me të cilat ne përgatisim këto receta që i ofrojmë për ju dhe shpresojmë që edhe ju të mund t'i përgatisni. Veza o Vital, kemi produktet nga salameria tona, që janë produkte cilësore, si pas, dhe me thënë, me standarte shumë të larta, dhe shia është nuk ka asnjë fjalë, domethënë nuk ka diskutim për shijen e produkteve tona. Padyshim, shija është e pakrahasueshme dhe ne kemi sjell edhe në receta të ndryshme, i kemi përfshir, e janë ato produkte që veçanërisht fëmijët, por e gjithë familja i dëshiron dhe janë ato receta që përgatiten shpejt. Nëse nuk keni gatuar gjë në shtëpinë tuaj, një vezë, ja, një prosciutto apo sallatë, edhe pite. Edhe pite, me miell, pite me miellin, miellin nga kompania Asos, miellin Asos, që është bio dhe kemi thënë dhe e përmendim që është vërtet i certifikuar bio nga Bashkimi Evropian. Pra jo kot bio, se e tham, por është i certifikuar sipas standardeve europiane. Dhe sigurisht ju ftojmë sot të bëni gëzuar me birrën Korça dhe birrën Tirana. Gjithashtu mos harrojmë pastaj produktet në Ranzi që të na nderojnë. Ç'është e vërteta? Ka produkt që nuk e gjeni në dyqanet në Ranzi, nuk ka. I keni që të gjitha produktet. To që unë po gatuaj sot janë pjesën më të madhe me salcrat, mm-hmm. me frutat e thata që ju i keni marrë, e jam e sigurt, keni bërë, i keni mbushur shtëpit, me petët e fantastike që përgatitë dhe byrekun me rudinën, dhe që kemi përgatitur dhe në baklavat, por dhe juve baklavat e keni sugjeruar në maksimum, sepse janë cilësore, ka daifi që është super i freskët. Kështu do të flisim gjatë për çdo produkt, falenderojmë shumë edhe Kolin. Te pjesa e shuruprave do thoja, ose te çajrat bio, që neve në çdo fest duhet i kemi prezent, kemi dhe shuruprat e kafeterisë prapë që janë pjesë prapë e jona, që kanë fillu, domethënë kanë hyrë shumë në lojë pjesa kafeve me shije. Edhe për çarat bio që mund t'i kemi në recetat në shtëpia tona gjithmonë, domethënë që treguar, mund t'i bëjmë. Kemi treguar, kemi folur vazhdimisht për ta, siç thot edhe Ida, dhe kushdo që gatuar me produktet në Ranzi, gjithçka që e kërkoni e gjeni në këto dyqane. Ida. Po, un jam. Do të bësh një uri? Gati. Sepse mendoj që misioni dhe qëllimi ynë për sot. Unë kryej. Për sot uroj që t'ja kalojnë sa më bukur, të kenë gëzim në familjet e tyre, të kenë harmoni, t'i kenë tryezat plot. Kjo është një ndër gjërat kryesore, dhe më kryesorja uroj shëndet për të gjithë shqiptarët, të gjithë ndjekësit, të gjithë ata që na shikojnë, që na ndjekin rregullisht për ditë dhe që janë besnik të emisionit tonë. Faleminderit shumë dhe të lumshin duart, Ida. Faleminderit për të gjitha sugjerimet që ke bërë çdo ditë në Vila 24. Do të shkojmë në një hapësirë publicitare dhe rikthehemi sërish në shtëpinë tonë, sepse sot ka fest.